dyqin me rësfitu në pabokur gjonë. Edhe për një mes fida është, o pe bojmë krejt, o nuk pe bojmë asë një. Pe bojna krejt bashkë më nuëmë, ose bojna heq. Edhe tani vendosa që mos me bu. Gja ditës, ju keni për detyrë që në qifte të puthëni në buzë. Çdo dyshe vlen 2000 euro dhe në total mund të arrisni shpimin për 22000 euro. Puthjet nuk duhet të zgjasin më pak se 5 sekunda. Për çdo refuzim paratë humbasin përfundimisht nga totali çmimit të madh i cili aktualisht mund të arrihet maksimum 190000 euro. Rej më këto? Hajde, Ari, mos më nai gari, po është 1 minutë. Jo, për një mes për minutë. Jo, 1 minutë, 5 sekunda. Se ku më bësë, janë njësën me zgedhë. Me dodë, unë thashtë pas ka me bukë tapë, se mi janë njësë veqënë. Dyshet me emrat e thënë, nga vëlloj madhë duhet të gjenë njëri tjetin për 15 sekunda për ta realizuar dhe tyrën. Shone! Santi Buci. Santi! Jo, jo. Ska shansë. Varët, se jupe? Për qef, tani. Për qef, tani. A vesh për qatë fjallë që më fanë pramë? Më putë, as kësha putë kur. Shqipe, Adri. Hajde, janë shtini bre. Hajde, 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 hajde. Hajde. Lumi Blerando! Se bëj, ja. Une nuk po tham që nuk e kisha bon ashtu ari, ama më dhe poshtë edhe domethënë reagimin e Blerandos ari që as nuk tentoj me mor komunikim, a bile me fula, apo bojmë, apo s'pe bojmë. Ka, Blerando, që shko? Mirdal! Upam! Edhe ajo tentoj dhe më fondishti me bon, po me do një më këtë zgjitej për mi e. Njani me e lëfke numërin tjetër e ta pulës, hajdi. Ljumi! Santi! Ajt njo maj! O, ta hozem, rrët! Ta hozem! Jo, jo, që përna? Qështo? Pasha, zotin, qështo si akum bo? Ja ku mo qështo? Lete Santi. Po, mirë du! Allah, ima ti grunë temë, së mbrejshë me putë. Po, ma qëtë mi putë gratë e huja. Qakë? Ajt, ajt! Mirdonja ka një lidhje jashtë që ka shpenzu shumë ko për me orë dhe një kilit kërësët, edhe nuk du me apo më rollat dhe asoj qike, jo për 2000 euro, po ku me ditë përsa. Dë puzi janë bërë, a? Dhe mirë dhe më gajë, jepë më fati. Me dhurë një këna putë shtu. Shqipe dhe të janë dhe. Kylli dhe Ardi. Së të dënë.